Shqiptarët rëmbejnë dhe përdhunojnë 23 vjeçare në dëshmie e vajzës. U luta që të më linin të shkoja. Një ngjarje rënd ka ndodhur në një lokal në Mbretërinë e Bashkuar ku tre shqiptar kanë rëmbyer dhe më pas kanë përdhunuar një 23 vjeçare. Tre shqiptarët e kanë rëmbyer të rend dhe kanë çuar në një ambient privat ku më pas e kanë përdhunuar. Shqiptarët arrestuar janë Vullnet Haka 33 vjeç, Ibrahim Bezati 36 vjeç dhe Gemti Hysa 31 vjeç, të cilët përballen me akuzat e rëmbimit dhe përdhunimit. Akti i rënd ka ndodhur në shtator të vitit kaluar në lokalin vogël, ndërsa sot ata kanë dalë para gjykatës, por kanë mohuar akuzat. E pranishme në gjykatë ishte edhe 23 vjeçaria, e cila në dëshminë e saj ka deklaruar: "U luta të më linin të shkoja, isha utuar dhe friksuar", ka thënë ajo në gjykatë. Grua tha se nuk do të pranonte kur të largohej me dikë që nuk e njihte dhe tha se nuk pranonte të bënte seks me askënd. Ndërkohë, gjyqi për tre shqiptarët vazhdon ende.